Policia ka zbardhur ngjarjen e ndodhur 4 ditë më parë ku pranë një biznesi në pronësi të Artanallës në Durrës u vendos një sasi lëndë eksplozivi. Alban Qira, 33 vjeç nga Borizana e Krujës, është arrestuar nga Blutet Durrësit. Nga kamerat e sigurisë në zonë është filmuar 33 vjeçari në një rrugë këmbësorësh, në një moment teksa ndez minën artizanale me qëllim për ta hedhur përpara mobilierisë. Alban Qira shihet i maskuar me kapele dhe mask kirurgjikale, ndërsa kujdeset që të mos shikohet nga drejtuesit e mjeteve në rrugë. Policia ka dyshime se 33 vjeçari është autor edhe i dy shpërthimeve të tjera në këtë biznes, të kryera në datën 18 nëntor të vitit 2023 dhe në datën 7 mars të vitit 2024, ndërkohë që janë sekuestruar dy automjete dhe dy aparate celular të 33 vjeçarit, si dhe maska dhe veshje të dyshuara të përdorura gjatë krimeve. Blut njoftojnë se 33 vjeçari ka qenë i dënuar më parë për krime në fushën e narkotikëve.